Udhëheqësit e 32 vendeve anëtare të NATO-s për 2 ditë në Ankara do të përqendrojnë në rritjen e shpenzimeve dhe aftësive të mbrojtjes në Europë, si dhe marrëveshjet masive të prokurimit të armëve, ndërsa SBA-t po shtyn për një ndarje më të barabartë të barrës brenda aleancës. Samiti hapet me një panajir të madh të industrisë së mbrojtjes që synon të ndihmojë aleatët të përkthejnë buxhetet ushtarake në rritje të shpejtë, në aftësi të reja dhe marrëveshje prokurimi prej shumë miliarda dollarësh. Në presionin e presidentit të SBA-s, Trump, antarët e NATO-s u zëtuan vitin e kaluar të rrisin në mënyrë drastike buxhetet e tyre të mbrojtjes nga 2% në 3.5% të produktit të brendshëm bruto deri në 2035. Mbledhja e këtij viti përqendrohet në përkthimin e këtyre premtimeve në angazhime konkrete. Edhe kryeministri Rama merr pjesë në samitin e NATO-s që zhvillohet të martën dhe të mërkurën në Ankara, ku liderët e vendeve anëtare të aleancës diskutojnë mbi forcimin e mbrojtjes kolektive, rritjen e shpenzimeve dhe mbështetjen për Ukrainën.